Partia Demokratike nxjerr dy emrat e njohur dhe Sulmo Ramon, pse paketa anti-KÇK nuk i godet këta. Partia Demokratike ka reaguar sërish sot ndaj aksionit anti-KÇK, sekretari për çështjet ligjore i Partisë Demokratike Çlirim Gjata përmes një deklarate për mediat theksoi se nëse do ta kishin seriozisht të paketë, Rama dhe policia do të godisnin Sajmir Tahirin dhe Edmond Begon. Sajmir Tahiri është subjekt ideal për këtë paketë. Ai akuzohet për trafik droge, hap biznese, bën jetë luksoze me rok shteti dhe bën lobingje të shtrenjta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka thënë Gjata. Duke theksuar gjithashtu se policia gjithashtu nuk është se ka goditur një tjetër element, antar i bandës së Lushnjës, siç është Edmond Bego.